Curmă bien, buringa stani, curmă bien, curmă bien. Flac, flac. Făr, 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 mă, bun fustani, făr, făr, făr. Făr, făr, făr. Făr, făr, făr. A, salie 10. Ui, gento, cângă, profesor. Ui, gheia. Când graș, păr, mă. Repertor. Cuna. Făr, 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 mă, bun fustani. Tu sem të drejten nga brënda, ndihem komplet si grua. Se kam problem të pranoj publikisht, mi mbrëma gjithve pa priashtim. Bo, bo, bo. Pa priashtim, mi mbrëma gjithve, në shtet kontinente. Bo, bo, bo. Lere të flasi publikum. E shark jo. Në shtet kontinente, mi mbrëma mirë se na gjetët, Çuna. Mi mbrëma, mi mbrëma. Ta nisim të emision. Qa do nisim, qa do nisim? Filev dhe maskarat. Kam një pytje për i barës e të nisim lajmet. Ora, si ka mundësi që në Shevalentin, në festën tonë komptare që kaloj, njerëzit pysin që diqëm që e, do ta festosh sot, e? Kujt po i thua ndi, më falj. Kujt po i flet ndi? Qa është kjo, do ta festosh sot, sigur do bësh ai gjë për të ashtu. Si ma shpjegoni ju këtë? Si ma shpjegoni? Po kanë qefë njerëzit të festojnë tash, pse? Po, po ke probleme. E, ua, fut dhe akot. Kthehemi në lajme, kthehemi në lajme. Jo, jo, ta, do t'i dajmë deri në fund tash. Jo, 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 jo. Jo. Le, le, le. Do të përfundojmë nga liçeni kot. Çaj ke këto me çaj. Çuna. Kjo javë orgazmike në këtë vend orgazmik, në fakt nuk ka qenë shumë emocion prurëse nga ana politikore. Hajde artikulim që kanë bërë, hajde. Si bashk pen mbajtse me Edi Rama. Eksakt, unë mësoj nga Faik Konica dhe nga Edi Rama. Lulis mëson hiç në këtë akord. Tani mund të vetë ndritur kemi. Jepi. A sa më dojë kjo, a sa më dojë kjo. Megjithatë, mund të veçoj lëvizjen e radhës nga Luli, nga idhulli jon i opozitës, dakord? Që me një twist historik ka ndryshuar qendrimin dhe ka votuar pro për zgjedhjen e Vettingut, për të cilën deri dje thoshte se ishte proces mafios. Po pra, po çnë qendroi mendje kjo si ka mundsi. Sidomos për Vettingun, se ai është edhe i fortë valla, se është. Pa Luli është mushkë, është mushkë. Mushkë, hajde mushkë. Ti mund gatosh që mban shumë në kurriz. Jo, po që mban, po që ngul, që ngul këmbë, domethënë. Edhe i pyetje para se të shpjegoj diçka unive, mushka është ajo që nuk ka gjini, ha? Po trans, po. Ai jetë, ai jetë. Tani që të bëhemi serioz në këtë emision intelektual, të shpjegoj unë juve se pse Luli ndron mendim. Ha pra. Kjo është analiza, vetëm këtë emision bën llogaritë analiza ke vëre? Analiza psikologjike, ha. Shyre. Luli është nga ata që nuk bën gjë pa marrë gjëmbra pa valla. Thonëse në vendin tonë ku kemi ministri thashë themesh, thonëse në shkëmbim të shpirtit dhe të votave për Vettingun, Rama i ka ofruar Lulit tre bashki dhe një banane. Po çafu ajo, po brenda një Toyota Yaris rrezik. Më fal, një dërgesë me banane, se një banane sikur të shkon. Shkon se ju thyet me të qeshur të mohbet. Një banane është informacion i rëndësishëm kish punoj për zartë. Po jo, kam seriozisht. Po çfarë i rëndësishëm, kush e di ku e ka dëgjuar? Po nga i gjen këto informacione? Punon për amerikanë drejt. Me që Allafi përshëndesim, e përshëndesim Jurin, se na ka marrë malli se kemi pa prej kohë tashmë. Po ato burimin ku i kemi. Është shumë shumë mirë. E kam si jeshtë, ju s'ju besoni, po. Sidoqoftë, sidoqoftë, mua më tha një student që i di mirë këtë punë, është tip fuksi ai, dakor? Dhe i ka premtuar të mbash. Ka marrë me qadë studentët atë, thjesht. Po i bën si vetja. Po ç'është ky student, na thua një emër tash, ta dim tamam. Tamë është ai i riu, pra si e ka ai që ndjek vetëm meshku në Instagram, çka ka? Çani që del te çuri. Çuri i del te çani. Falë, goxha burri. Ëmë nëse se çani çuri çiri çari te nëse. Me që jeni ngjelës. Student më jonë zonë, po mos vi ngatro, mos e më çmendem, më çmendem. Hajt. Megjithatë, me që jemi në situatë bashkiore, si jemi sot me fjalorin, hajde leksiku, spektakël kundrinori dëshdrejt. Flasi pak për kandidatin e bashkisë nga ana e PS-s. Pra, dakor, i kishim harruar fare këta, ishim marrë vetëm po 2PD-t. Po, ne i dëgjojmë ka edhe kandidat tjerë pse. Pra ne i dëgjojmë kritikat e publikut që ndonjëherë jemi të anshëm, por na merr zelli, mo na merr zelli i qefit. Jo, duke se bëjmë dashje, ne kemi shpirtin e pastër, pra atë punojmë. Ça zonë? Partia Socialiste. Partia Socialiste ka prezantuar kandidatin e saj në Shkodër. Plasë pak dutë bube dhe thotë që perden e kësaj kandidate. Sot më jepni votën për 300 ditë i ndryshoi fytyrën Shkodrës më të mërshë, dakor? Pra në vetëm 300 ditë i duen kësaj për t'i kthyer shkëlqimin madhështinë e madhe të Shkodrës ose Skutarit, siç i thoshin në kone. Në kone Venedikut. A të keqe. Shkodra grejtë të gjerë. Si po pse për 300 dhe jo për 100 apo? Shiko. Shifër kështu. Para se të shpjegoj se ky emision është përveç se satirik është shumë serioz. Po le emisionin. Po pra vazhdo. Shumë serioz. Dhe është konsistent në afatgjat. Po, dakor? Ai mbush mendjen me fakte, na analizon. Ne kemi te Shkodra, mua më vjen shumë keq për Shkodrën, sepse kjo zonja nuk e shpjegon se sa keq është Shkodra ditët e sotme. A, pa, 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 është meri ma. Ajo, është meri ma. Ajo, do të kanë bëjë më mirë, se duhet të qëtë. 300 ditë të ajo ti ashtu si atë, va, Shkodrës, po. Pihu, Shkodra plako është krimi gjallë, krimi gjallë. Me gjallë, ikim të tje. Në Shqipëri, gjdo gjë bëhet për 300 ditë. Pra, është këta i bëjnë copy-paste, ose bëjnë cut, një fjallë dhe është si bërë si një orie për gjithshme tani. Shkoj pak para 8 vitesh. Plasë e fotos, dutem.
Shkoj sot drama, 300 ditë kthejm shtetin në këmbë. Dhe në fund para 8 vjetësh. Çoftë ke, praktikisht rregulla ka kësë, ka me 2000 lekë që vajti nafta, kush ka ta katë nxjerr makinën tani, por gjithë këmbë kemi i ngelur ne. E vërtetë. Mos shikon, ndoshta s'ka kaluar 300 ditë që atëherë, ato shikoj. Po varet kur i ka numëruar, kur a filluar numërimin. Po mirë, përsëri, përsëri shiko. Kësa herë para 7 vitesh, shiko si i vazhdon konsekuenca, plasmaçik, plasmaçik. Ja, të keqen, shiko. El Tigre. Ben Amedaj, idhulli im, Nietzschea im, Descartes im, Zeusi, Dionisi, të gjitha tograve. 300 ditë thot zonat industriale bën i qëndisin. Në fakt po lulzon në industri, ëh. Por të çan industri rënd. Por të çan sa. Ç'a kemi? Ç'a kemi industrinë? Ja, me jetë me Tigrin të lutem mos ma prek. Jo, jo, nuk e prek, më thjesht e tham kështu si muhabet. Të qe për industrinë, ne kemi shumë industri. Ne kemi nga veri në jug, kemi industrinë më të rënd që ka bota, Tirën e Leshit. Tirën e Lesh pa punë. Por 8 vjet, 7 vjet tani 6 vjet. Plasë foton po bëj, shikoj. Po. 600 grupe pune për 300 ditë kundër zbërthejnë gjithë formalitetin valla. 6 vjetë është kjo, ëh? Po, shiko çka konsekuence kemi plako. Jo, po ka qenë momenti i themelimit të patronazhistëve kjo, ëh? Po pra ato grupet informalitetit, kështu që kota harta, grupet pune kundër informalitetit. Kota harta. Ç'është ky fiksim me këto 300 ditë to plasë, që kanë vërtet kështu. Që ta mbyllim këtë të maskaradë. Që kanë bajlozit të studiuar. E fundit, plasë foton bube. Para një muaj e freskët, e fardheskët fare. Vitori ishte kjo, po. Objektivat për 300 ditët e ardhshëm. E ndaksi me mua refile. Jo ti në rregull. Jo don kam i kritik. I vetmi që ka dal nga para shikimi im, pra nga sinoptika ime, dakord, është një kandidat për kryetar bashkiu që unë nuk e njoh dhe quhet Kapital T. Dase pak foto bube. Po jo. Urdha pak. Çfarë thot? Kapital T thot 200 ditë. Po sekretar. Çfarë shkëma? Po nuk ka lidhje, 200 ditë më jaftë ky se këta, ëh. Po ky maksimumi në kryq mund të fshi për 200 ditë, po kjo nuk e. Po, e kjo është më e bukur apo kjo? Kjo është më e bukur. Shoku i Besit ky. E ka fiksim Besi, është ai që fshi kryqat, ëh. Thelbi është që këngëtarët janë më të aftë se këta që dhe na qeverisin. Po jo, se nuk ka lidhje. Duhet çento. Çfarë ka më? Çfarë ka? Nuk ka lidhje, jo, po le. Çfarë ka lidhje këtu më? Çfarë ka lidhje? E në fakt. Ja ti ta lidhim me Baçin, e fillojmë të kyre me bashkimin dhe me ankesat. Vazhdojnë ankesat. Ne që për zgjidhni se çfarë doni të ndani me publikun e madh të këtij mëngjesi. Probleme të mëdha. Urdhroni. Mi mëngjes është ashtu, po deshë lidhëm pak. Qa, qa, bashkë po flasim, dhe publiku në e dëgjon dhe këtë bisedë, urdhroni. Si urdhra, zotë i bashkë. Mi mëngjes, po. Dëgjon. Mi mëngjesi. Jo, pa ta një sugjerim, nuk e di, ka qatë ditë që e keni heqë të orën aty në ekran. Ora? Qa e problemi pas të titri, ora? Qa është orën në ekran? Edhe kam fjallën që gjithë e kanë ka një orë ndorë, sot po bjën si si ekran ju që është televizor kresor këtu. E drejt, e drejt. Po, shumë turpë për të një pasi. Kuj ke orë në dyrë? Nuk e shikoni, është në cep të ekranit lartë. Po, ku orë është? Po, pa në cep, jo, dhe vetëm sot e martë, 15 ditë, 2 minisë. Jo, jo, dhe cepi tjetër është ora. Një cepi tjetër është mobil, thot, mobil. Mobil, të telefon. Varet, me ku po e shikoni emisionin? Ne, në televizor. Se varet se si e keni hapur ekranin e televizorit tuaj. Sa forma ka hapi ekranin e televizorit? Jo, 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 ora është në cep, ja tani është 7:40 në këtë moment. Ja ti poshtë. Unë kam përballë për asaj ore unë orientohem edhe për ritmin e emisionit tonë. Urdhroni. Kemi instrumentale. Kjo është një moment i fiskullimit. Ja ku kryem të pjesë. Të pjesë e dytë e pjesës parë, flasim për ndjes të pastë ekonomin e vëndit tonë. Pse ndjes të pastë? Si? Qa ka për ndjes pastë? Shumë është bërë ekonomia, ma të flasë është për ekonomin në Shqipëri, është dram, është dram. Duke si ku po citon mi gjeni, si ku po më shiron lullin e vocër akoma, me ato këpucët, me ato... Ne, nuk ka nevoj se... Ha fare, ha? Nuk është momenti kulturës, tani. Me jetë të shqiptarët të gjojnë lajme lartë e poshë gjithmonë, nërsa ne me këto lajme bëjmë një interpretim më simpatik. Tani, të hymë të ajo që prodhon një të katër të ne prodhimit të brëndshëm bruto të Shqipëris, pra bujqësia, ky vënd, jeli bujqësor gjithë jetën. Plaset lutëm, ta nisin. Ka pasur protestë bilisht, dhe një fermer merë thot jemi të vdekur, kemi tonelata thot me prodhime, që janë të pashitura, dhe një tjetër thot nuk mbajmë dot as familjen e bukur. Vit për vit e njëjti avaz. Tani, i njëjti avaz, u ikun 3 dekada, ndoshta edhe në komunizëm të njëjtin avaz kishin këtare, se s'shisin gjepot. Tani, shiko qëfar talje tajare bëhet me këta të shketët. Një kuintal nitrat,
që llogari këto bëjnë vetëm në këtë lloj emisioni intelektual, dakor? Do një shkop, do një laps, do një gjë, çfarë apo? I shkop ballaj mirë do ishte. Një shkop kokës. Një kuintal litra. Duhen për 3 kuintal grur. Që po të shesësh këta 3 kuintal grur fiton po aksa për të bler një kuintal litrat. Aca ty. Ka e thell rreth 10 qos që nga. Ora, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Gjithsesi çuna, problemi në bujqësi nuk është vetëm te çmimet. Po edhe mungesa e punëtorëve. Të lutem, Pietrin, këtë mungesë e punëtorëve. Mungesë e frikshme e punonjësve në bujqësi. Dhe këtu do ndalesha pak tani, sepse nuk është vetëm bujqësia. Është gjithandaj. Po. Ose ke dizajner, ose ke shofer, ose ke kamarier, ose ke motorist, ose ke shitca, ose ke uret pedagog, mundoja 4 pedagog me qellati, po mdjoj njëri. E ktheve në reklamë. Bravo. Tani, mungesa e punonjësve është një problem dhe kam sinjë njëri serioz, sidomos për këta që janë prodhues në serra, dakor? Dhe shi çfarë thot ai Stavri Gjini nga ishte ky nga i Theodoriu, nga ishte. Më keq do verë thot, më keq do verë. Çfarë është ky fermer? Fermer. E thot ky, më keq do verë aman. Trit po largohen, fëmijët po lindin pak. Do të thonë fëmijët po lindin pak, se fëmijët nuk lindin po. Pra. Si mund të punoj? Si mund të punoj njëri thot, 20 vjeç me i pak 15 deri 20000 lekë në muaj. Pa mundu, shumë pak është pak. Edhe në bujësi një që punëron. Çuna, megjithatë në këtë shtet çdo gjë ka zgjidhje dhe zgjidhje imediate. Me ekipe na profesioniste, me vizione me 374 strategji që ka bërë ky shtet me nga 200.000 euro se cila bën llogari det. Drejtori i eksporteve ka gjetur zgjidhjen dhe thot, "Plaset të lutem lajmin, shikoj pak sa e bukur." Kush është ky drejtori? Ka emër apo? Po e harrova emrin, se ç'e kishte Vincent Alban, sa ç'e kishte. Bania. 30. No, vetuan. Jo. 30 ganga në Pali thot vin të punojnë në Lushnjë. Ajde. Nga Himalajet në fushat e Myzeqes, sot po shkruhet historia, zografisti të dashur, zografisti mbani shtim. Se nuk është ndonjë studim atë se me 20000 lekë në muaj nga Nepali ato kushte që kanë ndër. Kret gabim. Ato mund punojnë me 20000. Çuna, kret gabim. Ja, kshu është kur jeni të lehtë. Më lejoni të argumentoj direkt në këtë emision serioz mistik, dakor? Ti qosja. Kto kanë të tjera kushte, valla, e kam sinqerisht, kanë të tjera kushte. Ja çka thon Alban Vinça, dakor? Që ky drejtori i eksporteve që përfaqëson në shtetin shqiptar. Ku dëgjon curi, ai se ndau vetë andaj edhe ky tash, ama. Çka ka thën? Kemi paguar biletat e avionit, thot, dhe do të sigurojmë ushqimin, fjetjen dhe paga 50 deri 60000 lekë në muaj. Si, këta 500000 lekë. Urdhro valla. Këta që vijnë, nga Nepali. Po pse s'e japin këtu letanëve? Është e thjesht, është e thjesht. Ti rrogë këtyre 200000 lekë letanëve. Jo, më ja tu iluminoj edhe për gjë tjetër. Ne në shekuj kemi mbajtur që kemi një virtyt. Mikpritjen. Ne të huajti mikpresin. Dhe në filozofin ton, Gjermania ka pasur Hegelin, Nietzsche, ne kemi Zanthausin, i mirpresim me filozofin të ham, të pim. Po, s'ka nevojë, s'ka nevojë. Dakord, po se pikrisht nga Nepali dhe pse gra, mund më shpjegosh? Sot detaj do të dimbesh. Hym te pjesa e doktorit të shkencës, hym te seriozitet i këtij emisioni dhe si gjithmonë ju e dini që në këtë emision ka dy gjëra gjithmonë. E para, vetëm gra sepse ato si ta them unë ndryshe këtë. Punojnë më shumë. Shumë. E pjellin shumë, dakord? Pra, ne duhet sepse këtë vit Shqipëria ishte hera e parë që kishte rritje natyrore negative. Po, dhe këto nepalezët ne na duan edhe për me një sa thelle kanë menduar. Me qoftë. Qeveria zgjua thashë 372 strategji. E dyta duhet të di. Me një guriçkë, pse gra? Me një guriçkë tre zoçka, dakord? E dyta nga krau tjetër, çuna e keni vënë që Shqipëria ka shumë donacione për atë që quhet Shqipëria turistike. Edhe këto gra duan gjithashtu për atraksion turistik. Po jo se për ulë. Çunat nga Fieri, nga Berati, të shohin, të vënë aty në Myzeqe. Ne s'kan parë ndonjë si janë këta nga Nepali. Dhe madje çunat do të mësojnë këngën në nepalezeve tuj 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 patate fshatit ose fër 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 ma bën fustani fër fër fër. Atë keqe. Ti me këtë këngë, sinqerisht. Ai super këngë pa ikë. Ka një lajme të tjera, të lutem shumë. E di unë çfarë doni ju, ja tu ajo punë ja kullore. Folëm edhe e kaluar për kandidatin. Për kandidatin e Lulit në Rogozhinë. Marrim më? Se folëm edhe e kaluar, ai Vakis, ai i kundër përgjigjet me të njëjtën monedh. Po në Rogozhin, kandidati i Salës me një super video dhe këtë dua në full screen. Në hiç mu fare, në full screen fute, dakor? Pa. Ore, çini e bofi kombe, edhe se vjen e ka zili. Klasë politike, sel kurva, fatas kurva, edhi kurva, lut kurva, të kanë përsu 50% të qiptarë të shpëtinë. E në Serbia, themë të tu, e në Serbë të kënë zini, se nuk ka përsu 50% për shpëtinë. Ani, këtë video e ka nxjerrë për të degraduar figurën e kandidatit të Berishës situati, por për mua, këtë tipi është për të bërë direkt
Krye në altë navi. Kryeministë, direkt, kryeministë, direkt. Kjo seriosisht. Kjo tash kryeministë. Po, megjithashtu sik Drusi ishte i maksimumi mund të bëhet president, do të kan linjë me likën ishte. E para. E para. Ora kush nuk është drunë këtë vendje? Dakor, pyetje ka. Qendron, qendron. E dyta, dakor, kështu këto a mbyll gojën direkt me argumenta. E pa. Ka njerëj vend që ka njerëj që në këtë vend nuk është dru. Nga lart poshtë, dakor? Dhe pa rëndsi ka je pir si je pir, dakor? Ka që pin nga hunda, ka që pin nga goja. Rëndsi ka thelbi, rëndsi ka thelbi, dakor? Dhe një burr i till, tash i ta themi kështu burra çfarë, që i thot, dhe një burr i till që i thot atij kryetarit vet, atë ka shefin e vet që i thot kokra e vë, ha? E kurvës, e kurvës. Ashtu. Ashtu. Turta po vjen. Ja nuk e drejt. Nuk e drejt syri fare, më dakor? Në fakt buri fort. Unë i them, Allah, Allah, unë do bëj pasaportizimin në Rogozhin, do vitet aja botën ty, do marr vesh emrin se s'po na morr vesh akoma si e ke. Bravo, bravo Saliu që i gjen këtë Allah, ka sigur ajo. Po i gjen talentet ta plakë. Çuna, ka nuati për talent. Po çuna. E, po s'ka faj Saliu, nuk ka mbet njerin këtë vend, ata kanë mbetur ata morin, e kupton? Po ju e keni parasysh në këtë rast ç'a bëjmë ne? Drejt, foli drejt, ka dhe votën time. Ai mori para të gjithë. Tre vota kanë ai ka. Trej, ka, besoj stafin e vizionit, mamit dhe mbabit janë mbushur mendje. Kështu i bërja 7-8 ai. Guess who's back? Back again. Doctor is back. In this game, guess who's back? Guess who's back? Lëroni një gam për gjerë zhanër ashtë. Ua, spektakl. Jam frymzuar nga jo halftime i NFL-it. E pati quna ata? Jo, nuk e pata. Kemi një jetë nuk. Ju ndoj që të ponin kam pështive. Nese, ja ku këvim zërisht dhe pjesë e preferuar të virologve shqiptar, pjesa e Covid-it, ose pjesa e protestës kundër maskave Covid. Masave Covid. Se im shit, dy soj një sapi thon bajte varet. Pak vetëm protesta ka vërtet në Evropë. Edhe te neka. Me variante të reja kemi qenë çikeç. Një variant i ri na mori malli, ç'a bën kështu bro. Variante të reja nuk kam më për fat keq, na dolën ja dy seri emisione se ne kishim parashikuar alfa, beta, gamma, tesra, pi tesra, kupton këta këto një dhëka. Fishek manovra. Ne tani virologët e kam një kënaqësi të shpallë një lajm, ajo virologët do të kthehen jetës së tyre patetike, mediokre ku do merr ato 5000 lekë të qelbur si gjithkohë, dakor? Do harrohen, do vënë në të Theodoriu se më kanë ardhur majtë hundës të për çdo emision. Virologu njëor, po na çmendon na bën tapo. Do të thonë njëri në premisione të shkret, po mirë shqyr nga një anë shqyr, po. Tani shiko, tani radhën e kanë kardiologët. Dakor? Ekzaminojmë pak fotot drutë me çite çik. Ne. Po shko. Ata që kanë kaluar me simptoma të lehta, ha? Kujdes. Ata që kanë kaluar me simptoma të lehta rrezikojnë problemet në zemër. Hajde, topin e kanë kardiologët. Ikin virologët, vin kardiologët, po. Kujdes. Pastaj jemi arkë këta arkeologët. Po, arkë, nejse, kujdes, kujdes. Kujdes. Tani, ata që e kalojnë Covidin me simptoma të lehta, ha? Kujdes. Kujtohuni që na thanë se me simptoma të lehta e kalojnë ata që janë vaksinuar. Pra bëhet lidhja vaksin zemër, ha? Ashtu, bravo, 5. E shkoj që si aq daulle sa dukesh, hajde mendja, hajde. Tash që s'ka të mbaruar kur kjo punë pandemisë, po mërzitem edhe me. Nga një doktor dhe tjetri si rrethësh bre. Gjithmonë ka një zgjidhje. Po. Si isha shpreha vjetër, ku nuk hyn në mjeku, hyn në leku, vrdhoje video në drutë mbi dhoje. Ku hyn dielli nuk. Shkjerë bëjmë shprehet tona kur video në drutë mbi pak tani. Shihe pak si shqipja. Shë foto, jo video të shihe. Foto? Duhet ja bëja këshu, varëta e bëra këshu. Duhet 14 miliard dolar për t'i dhënë fund pandemis. Ka që do bena meta i obëshës që t'hapi lave i që pandemia ka vërduar në për botë. Po kujt e kërkon në plakë? Po kujt e sigur na i kërkon në e, kujt e kërkon në fund fundit? Kujt e fakira, me bukra ashe, ndërko brënda artiklit, nga 14, se në titullu ishe 14, në artiklu bëjnë 16 miliard dolar. Pra, CNN ishe qa prejtë. Në fazë e thoshe Syrije, pra, OBSH-ja u bë thirrje shtetet pasura që të sigurojnë një front prej 16 miliard dolarësh për të financuar planin e luftës kundër Covid-19. Domethënë, pra na jepni dollaro, tu japim vaksina. Po, logari e thjeshtë fare. Shumë e thjeshtë, po gjuna gjithaj lek. Po na, po na i kishin dhënë Xanax, do na ndihmonin më shumë. Po Viagra më plak Viagra, pse ç'ke? Mirë, secili thotë ato vetëm tash. Po hallet e tia. Po, e thash për një shok, e thash për çimin e çunit, dakor? Kalojmë tani live tia që flasin për po për protesta, dakor? Dhe stilin e protestës së kamionistëve në Kanada, tani e kanë kopjuar dhe Holanda. Pra siç merr kjo kopë Holandës. Qite pak videon. Si ishte ajo? Si? E shiko pak. Kamioni do vallë. Tani. Ta që po shikoni, do i numërojmë ta. Do i numërojmë, çfarë thua? Po, po, sa të pyesim, po të pyesim. Jo, ora që i numërojmë, po i mauçi gzoni që të vërdhojë me këtë. Tani, ta që po shikoni këtë video ekskluzive, mbaj vesh, video ekskluzive do të thotë. Dikush nga armiku popullit ka qenë aty dhe ka filmuar vet, njësoj si i këtë
të topit në Ukrainë, ha? Kemi qenë gazetarë në Hollandë. Po, paska qenë druse i dritë dora. Po një rrugë dy punë plak, dakor? Pra, këta janë kamionistët e Hollandës në protest kundër maskave anti-Covid. Masave, ora pse kam unë këtë sot, çka kam unë? Në protest kundër masave anti-Covid. E ke gjithmonë ti atë. Ama, të shikoj gjithmonë. Jam korrekt në profesion, valla. Nëse jemi në masa. Ani, masat anti-Covid të cilat shkelin drejtat e njerëzit. Po. Një nga pyetjet e sondazhit që bëri dhe Rama, ë, po, ta Green Passin. Ta vendosim apo jo Green Passin? Po normal, mbaj mend kur thot. Po ta vendosim, por do të ndodhi pas luftës së tretë botërore. Po fiks. E kor? Green Passin që na duhet neve. Tele kur ka ngelur vetëm patronazhistët, patronazhisti fundit. Ata si buburecët, ë? E dini që është bërë studim që po të përmbysesh, po të shkatrosh bota, e mbijetonin vetëm buburecët. Ishin qenia më e fortë në numër, e habitshme, e kor? Me egzoskelet. Po kush e ka, kush e kush do ta shikoj këtë gjë? Faktikisht, s'ka kush e vërteton. S'ka kush e vërteton. Dhe për mbyllje, ta mbyllim këtë seksionin e covidian, ë? Është një lajm për shpëlarje që vjen nga Tajlanda. Tajlanda, ore. Dhe kur thuhet Tajlanda direkt juve ju shkon mendja te te kush, ore? Flutura. Po jo, ore. Te Pili Vesa. Mase të shkon ty atje. Po Tajlanda ka plazhe, direkt në plazh, unë po mendova për. Ka Tajlanda plazhe? Nuk e di, ë. Unë vetëm dërmiun jo, fshatarja unë. Nëse përshëndesim ndjekësit tan në Tajland, se sipas redaksisë mua më thonë që ne kemi ndjekës në Tajland, valla, unë se morresh. Në rrjetet sociale, po çfarë? Kushdo që qof në Tajland, e, na bëri ai selfie ai check-in aty, kam check-in apo e kam harruar? Shumë gjë shpenzojnë atë. Plasë pak bube. Pensionin andin në Tajland. Në plazhe në Tajland. Autoritetet tajlandeze, wow, I can't believe I'm doing this shit. U thon çifteve të mbajnë maska kundër Covidit, gjatë seksit dhe të shmangin pozicionet tetë-tetë ball për ball. Akoma më do. Pra mundësisht të dy të kthehen me kurriz. Po. Kështu. Jo se ngatrova, do një jo të dy, një me kurriz. Pra, nëse do të perfeksionosh stilin e, si i thonë ata, lugës, dhe spun, shko në Tajland, vëlla. Ai ka një stil. Po kush si i kontrollon njëri? Do para se të bëjnë seks çfarë, thrasin një kontrollor, hajde. Po kanë kamerë gjithë këtu. Ja, se po ta bëjmë çik serioz, po kush i kontrollon Tajland, bëhet rrugëve, vëlla. Ato shikojnë gjithë dynja çfarë po bën, nuk ja kërcet njëu të fare. Tani është parajsë për tani është parajsë komplet. Parajsë, vetëm po. Ja, për më tepër pyet Zamirin, se Zamiri ka marrëdhënie kulturore me Tajlandën. E do? Pyet ambasador. Është ambasador atashe i deleguar si kemi një tjetër ne atë meksikanin, si e ka ai? Lara. E kemi ne meksikanin, ha, mozhu. E kemi ne meksikanin. Tani kemi një doktor që na tregon ku ngjajnë shqiptarët me nordikët. Si, është çka kështu antropolog çare. Jo, gjenekolog, po i di çka gjëra. Ne për shembull shqiptarët jemi tërë me mund të madhe dhe këtë e kemi dhe nordikët. E ka bërë Zoti sepse ne kemi ajër të ftohtë dhe hunda duhet e madhe që të ngrohet dhe të ftohtë. Afrikanët e kanë të shkurtë mbrëmje kaqse është ajri i shumë i nxehtë. Edhe ata duan që të mos krijohet temperaturë. I pari që thot kanë një gjë të vogël afrikanët. Mosiria e un kam qenë ke ideja, kam punuar 5 vjet shef i lindjeve atje. Po le të shikojmë se si do mamit doktori, si ka dashur dikur. Duhet t'jesh në komisionin që ne do marim për mamin. Juri. I thash unë të parën gjë që do bësh për mua është gjatësia. Mamit i dua 1.75. Si, kë kusht për mamit? Gjatësia. Dhe do puna si du, ne? Gjatësia. Në sigurit do këtë një ditë. Ideale. Quen këmë? Më të qojë më kështë po. Po. Gjatuar. Duhet t'ketë tre gjera. Mamia. Tre gjera. E para. Nga gjuri, deri në artikulacionin kokësës sakral, duhet ta ketë 1.10 m. I përgjë kanë shalët keq fare doktorit. 1.10 m. Po pse pikrisht shalët? Unë doktor se nuk e kuptoj tani. Ai ka maqun? Po rikëri. Nuk je për mamitin për shkak. Doktor. Ë pritar se nga ato. Atëre gjatësia është e para. Pastaj. Çi këtu këtej këtu një. Po për shalë. U çua prapë. Gjoksi, ose mbeli, gjoksi. Duhet tjetë që kur të futet femra, dora i me takoj këtu dhe ajo tjetë këtu. Kur ta kapësh mamin... Që janë do kërkesa, o të doktor. Pra duhet këtë beli që tjetë e bukur. Dhe duhet tjetë gjoksi për para. Jo mbrapa. Dhe vithet duhet tjenë sa ti të vendosish një kupë vere për ta pjerë. Për qa mami shka në mëndjë, për qa i doktor mami? Mas nuk e di që të me të mami kjo. Çfarë ishte aty me qurë? Nuk vazhdoj më kjo është. Çfarë do ndodhë? Çfarë do doktori fare? Mirë se erdhe dhe faleminderit. At first I was afraid I was petrified.
Pa dalë, pyet. Kept singing how could I leave you without you by my side. Jo, këtë jo. Ishte e fresh. Gjithmonë me këngët, këngë grash. First I was afraid, I was petrified. Po, vetëm ai Raining Man. It's a raining man. Po, jo tani, jo tani. Aleluja. Ata për ta mbyllur. Ja ku kthejmë, jo ku kthejmë përsëri. Jemi që jemi të falenderojmë ndjekësit tanë në Ukrainë, në Ukrainën tonë të dashur. Redaksia më thot që kemi në Ukrainë, Kazakistan, Azerbajdzhan, Uzbekistan, Turkmenistan, Çastan i kemi ne. Ju puthin fort, ju puthin fort. Po mos i ke si këto exit pollet e batonit, je i sigurt për këto statistikat apo? Batonit i qafshi hallin ju çuna se. Ne mirë, mirë, ashtu është rregulluar si kapur. Biles, biles, i themi fansave tan në Ukrainë se lufta nuk ka filluar, nuk ka filluar dhe mos keni kohë frikë. Dakor? Po mirë, shumë mirë nga ty, po prisnim ti apo jo. Po prisin nga ne që t'ia thoshim ata që janë andej, po. E keni gabim, mos e nënvlerësoni veten në këtë vend, po kam thënë, mbani mend 4 episode përpara kam thënë, nuk t'i jep njëri meritat ndaj duhet i marrësh. Shkruaje. 4 episode përpara. Op, plak. Presin sepse në ky është një emision që nuk dezinformon, flet vetëm të vërtetën dhe çfarë. Të gjithë këto që vërdallisen dezinformojnë. Të bombardojnë me lajme dhe ky është fiks plasë lajmin me një bomb tani të lutem plasë pak. Shihni ato topit. Putin thot do të shtypi butonin e kuq e Evropa të shkatërrohet. Më kujtohet ai kur e ka thënë se ka thënë këtë. Po mos e shikoj. Po ta shikosh me detaje, kanë vënë thojza. Kanë vënë thojza se na trëmë. E ke parasysh atë, më kujtohet ai skenat e filmit me atë minimin. I'm the evil. I'm the evil. Bekti nga kamera. I'm the evil. Nëse. Si është ky tani? Aty që ndron kopilliku, dakor? Në mënyrë se si komunikohet me gjën, dakor? Pra Putin pas takimit me Macronin nuk është se tha gjë që do t'i çaj gojën Evropës ose do po topi e ka shtyp butonet tia tia. Po butoni në mënyrë. Se kështu ai stili i këtyre filmave me Chuck Norris atë, një buton i kuq, një topi imagjinon dhe ngjyrën e butonit. Ide fix. Në fakt, situata në Ukrainë është një lëmsh i papar, për thënë të vërtetë, a? Ja nga lloj soi, madje e di çfarë bën përshtypje, nuk më bën përshtypje se mund të bëhet luftë në Ukrainë. Mos u dukem si i keq këtu, dakor? Sepse para se do. Sepse para se do të them në lajmin tani, do të them që në këtë javë në Shqipëri, në emisionet Prime është diskutuar rëndësishëm për luftën me ekspertët tanë. Keni vënë sa ekspert kemi ne për luftën? Ku mi gjetë këta? E, keni vënë katër kanar nga i krah, katër kanar krah tjetër e filloi këta. Zien kush ka bomba më shumë, kupton se analizat bën. Perla, perla. Megjithatë, çuna në Suedi ambasadori i Rusisë e kishte lëshuar i çigojnë valla. Këta tanë duke lëshuar pak, se këta zin çfarë thonë varrit lart. Kishte thënë se nuk na kërcet karandashi fare për sanksionet që do vendosi. Dhe situata është tensionuar pak tani se mbajti vetëm fjalë. Na duhet një Rambo i ri oti shok, këtu trembi Putin, ëh. Ja një lajm të gëzuar direkt, nuk ka nevojë për Rambo amerikan. Vendi jon ka për të qenë bashkëpenëmbajtës në zgjidhjet për paqe të botës, botës vetëm botës. Vetëm, dakor? Dhe ne nuk duam Rambo. Ne kemi Bonin and Clyde dhe të lutem bombardoje pak Folton. Rama dhe Gjatshka i bëjnë thirrje Putinit të të rriqet nga Ukraina. Është një shkreti Putin. Të lutem, lidhe qënin ti moj qënë, i tha Orta direkt, dakor? Putinit të një përpi cigare në dush. Putinit të omen e vlashka, lidhë kokë me peshire, këpto dhe po, ka kaptar takuti. Ne se ajte, mos talemi se përveç këtyre, le themi që si vëndi NATO-s në takon dhe të bënim i deklarim, pasaj ka dalë të cigare nuk ta... Me kërcënime e që tjetër. Me Leonit luftë se duhet thuhet keq, në përpjekjet për paqe është të bashkuar dhe presidenti ose ai që quhet komandanti i forcave përgjithshme të armatosur të Shqipërisë, Likja, e mbolli mlodhi Këshillin e Sigurisë. Po aty takon aty. Sepse mos harroni këtu, dakor? Po plasi lufta komandant kemi Likën e mbani më. Me kushtetut. Se në ato na fumi. Ato që nga njeriu që intereson më shumë, po kot nuk bënte servitën për male ai. Ka marr malet një me një atësh. Dhe nuk mjafton që kemi kryeminist, Mr. Brunson president dhe vazhdojmë në frontin Ukrainas dhe aty e po raporton mes plumave imaginar të topit edhe media në famshme, gazetari aty për satet Muhammed Veliu. Nxjerr pak fotot. Hajde, ushtari pa njohur Muhammed Veliu. Çfarë ka ndonjë granatë ka? Ka vajtur ka vajtur të raportoj si po shkon Big Brother VIP në Ukrainë. E kupton? Që nga blinduar. Nëse vazhdojmë me lajmin e radhës nga Ukraina, të lutem ma qiti çik këtë. Ky e ka gjetur këtë. Kemi një sallaturin nga lajmet. Çi sa e bukur është. Bini drejtuar kështu direkt. Bini, ua sa bukur, ë.
Çfarë ai lajm ashtu? Blini një armë dhe merrni një pic falas. Oferta në Ukrainë. Kush e ka gjetë lajmin? Muhamet Veliu e solli apo? Meti e solli direkt si byrek. Me rastin e Shevalentinit, çuna është ofertë në të gjithë dyqanet e gjallë në Ukrainë. Sa mirë. Duhet ishte e kundërt në fakt, bli picë dhe japin armë atë. Po, ai shumë sa nevojë sa kanë për ushtar në fakt. Interesante, interesante. Interesante se ky sugjerim jot. Le të presim si do vej, dakor? Le të presim. Edhe po plasi lufta, unë kam shpresën se rusët po fluturuan mbi Tiranë, dakor? Do thon i, e pas kemi bombarduar njërë të hajdikim. Nga Rami, Tiranë, biletën a edhe në një ndim, në këtë gjendje që jemi. Gjunat, do thonë. Ja, tani, ndima ne kemi marrë të rjetën, edhe karandash nga ka dhënë të rjetën ata, që e mësuam karandashin, dhe kërë. Dhe leta mbyllim këtë piesë me i lajmë nga teknologjia mjekësore, që po bën hapa gjigant, shumë gjigant. Në kërë që po mbaron bota. Shkakoj e pak video në të lutem, shkoj sekundë. Gjë bota ka halle. Ai shikoj sekond. World Economic Forum, organizata më e madhe ekonomike botërore, ka shpjeguar atë që quhet tualeti ose halja inteligjente, që të monitoron në zemrën. Pra, një sy që shikon në zemrën tënde e ka sloganin. Do të ishte një sy që shikon nga poshtë. Po me fotot që syri apo. Po shumë bukur, nuk po as dukin do të urin këta të World Economic Forum, por kanë shpjeguar një tualet inteligjent. I halle halle kjo botë, vetë thati çfarë, unë mbajtim atë Viagra i Dexanaxi. Tani këta, duke parë trendin e rritjes së industrisë ndërtimit në Shqipëri, janë dedikuar sektorit hidrosanitareve. Se kanë Shqipërinë tash. Jemi treg në ekspansion, o mik. Funksionon, jo funksionon. Ky tualet që ndërkohë që ti më kupton vetë se sa shikon lobster dhe vetë barkozish ky tualet me tamat sa të forte ke zemrën, sa rraj e ka, sa i oksigjenuar je. Por një sekund, po oksigjeni si tamat, çat. Ba tualet inteligjent ata si çan. Nëse si e ke tensionin, e gjitha këto gjëra. Si përdoret. E të gjitha këto ja nis direkt doktorit tën. Me i notification. Si, në telefon direkt. Po, në qini top. Doktori shkret edhe kur e hap buk, domethënë i vin notification kush ka vajt në banjë në këto momente. Kjo është e keqja. Ato në mendje. Kjo është e keqja, doktori. Ne kishim foto se. Ai doktori. Paketë me foto se. Perla e kësaj. Perla e kësaj, tani thosh doktori me i telefon të monitoron sa herë shtrëngohesh ti, ë? Sa herë shkon në banjë, ç'a pozicion ri, ta mbush recetën direkt nga shtëpia, thotë iko derzi, thotë se lëna ata çmenet, a kuptoj? Dhe problemi është që nëse të fillon ataku i zemrës në kuzhinë, po nuk ule në hale, vdi që vla. Nuk të ndimoj njëri, fare. Qa bote po bëhet. Si shpikon ju këtë mama, se morë është? Po tani një dhe që po plaket popullësia është problemi. Ta kishtë e thëndo një tjetër, po World Economic Forum, më shokë që bëngë të lajme, që përstojnë të sëmurët. Paga pak, po vërtetojt e shpreja e vjetër, ku shjeton vetëm me shpres vdes në vrim të hales. Se kisha djurë në jesë. Ku shë ka thënë këtë shpreja në falë? Ja ku kryem në pjesën e emisionit, ku ti dashur dhe dashur që në ndjek nga ekrani, mund të relaksohesh. Kjo është pjesa e aperitivit, dakord? Është për të ngrënë gjë, të shkëputesh pak, ti kështi futesh i teke ashtu, dakord? Sa të filloj pjesa e katërt, ku është për zotria? Kjo pjesa me në Albanin është merë, më o zotri. Dole atë anive të për të thënë njerëzve që pjesa me në Albanin është merë, është dramo, nuk e di mo, nuk e di si na ke lidhur ti, unë jam sinus, a i shko sinus, e këpto? Është momenti për të shkuar të shkarkosh termometrin në termostatin. Po që kjo me Albanin, për dhe shumë një. Që jakur me bukë në trasët, je ka personale. Shikom, unë jam ekonomist mëlla, e kam e atë sepse me gjithi budget japim rogën ati parazitit, d'akord? Mund të këshim marrë dy balerina. Pa jo. Ishim reguluar gjithve dy balerina, këshim kap në i sponsor. E këpto? Këshim marrë në i follow, në i like, në i gjëk. Imaginoni mua këtu të anju si kur kërcejnë dy balerina. Po dhe ti vetë po e qanë të pak do marrë në i bajo djathi, në një kasap, në i mish. Po i këzili qarë Albani është aktor shumë mirë. Asë për TikTok se kemë, o zotëri. Asë për TikTok se kemë. Pa shumë mirë është. Po mos të bërë, me qërë allatë, të bëjë pyti inteligente. Mos është aji Albani, mos është aji që ka lutur filmin në Arushi kërkon të babane. Të cikë, aji palacua, dakor? Po i këzili atë nama, bo. I dhemi me Albanin tani. Jagu, lidhemi tani drejt për drejt me Banin, për nga pret Banin. Mirë mbrëma, Çuna, dhe mirë mbrëma publikut mrekullueshëm që na ndjek. Mirë mbrëma, mirë se erdhe. Po çneti me këtë shprehje, se të shkojnë këto publikut. Po dëgjova atë floka çuben që mbani ju për Velinë, valla, që përshëndet ata ndjekësit e vet nga Afrika. Edhe? Dale, dale, shikoj, ai është doktor profesor ti tash, ku desin çik. Lajgojën kur të fjalorin. Ore, dini ju pse kanë ndjekës andaj nga Afrika ai? Pse? Kur e shikojnë ata afrikanët andaj e ngatrojnë me kushurinë e vet dhe di ç'a thon. Shi, ky majmuni që kur ka ikën andaj nga Evropa po
bën karrierë. Po, Evropa pas. Po, valla. Nëse çuna ja ku jam, ai që jam dhe kam këto që kam, un jam Alban Musaku dhe fillojmë pa humbur kohë me lajme. Çka ke sot valla? Çka ka ndodhur? Me Bejte u prezantoj. Po çfarë fletje? Edhe fillojmë pa humbur kohë fort fare, çuna ti nxjerrim kokën lajmit siç e kam dhënë slogan. Fillojmë direkt nga politiçka. Jepi. Po, dai, politiçka. Lajm super bomb çuna. Elisa Spiropali thot me gojën e vet se nuk e përjashton mundsinë që presidenti të jetë femër. Jet grua domethënë. Kush? Ilir Medha grua. Çfarë thua? Çfarë thua? Jo Lika, jo. Më kapur rrugën për president vet kjo më duket. Po jo, çka ku ka? Jo, çuna e ka fjalën që presidenti i ardhshëm nuk e, domethënë nuk e ka përjashtuar mundsinë që presidenti i ardhshëm të jetë grua. Por nuk ka thënë se përjashton mundsinë që ajo të jetë Elisa. Çfarë ishte kjo? E gjeta, prisa e gjeta. Do me thënë quna, presidente do jetë grua, por nuk do jetë Elisa. I shkata, i kapëshe mja i ka. Shumë shpetë, për që nge esëll sot më duke, se kur s'po... Shkërën si ka që nuk është Elisa, pa e kuptuam në situatë. Se aty më fakë ngeli, ja është Elisa, po se është Elisa. Po të jetë grua, problema është quna, nuk ka rëndësia është Elisa, po se është Elisa. Do shkoj president, sa do iki për leshti post. Jo, se është e thënë, pëse. Ose bëj seksista, shi që. Që e kemi Ilike, në kemi Bore dhe Endritje. Ore më të gjoni mua se nuk e kam e të keqë. Në qofë se bëhet një grua presidente, vetë me arsye që kjo do më thënë tjetë grua, ka marë funda e si post. Po pëse? Po në dalë një grua që është e zonja, dhe që ta meritoj. Nuk është problem fare kjo punë. Po jo, të vendosëm i grua ne për t'i vërtetuar botës që ja, e bëm grua presidente. Po që se ka t'i ishtu? E fole mirë, njerë një jetën tënde, e bani që qatë ka gjetur, nuk e mirë sot. Po pa t'kjetër është nga... Kemi para gjukuar kotë kështu. Po vje keqë, duhet a meritokracirë. Duhet a meritosh vendin e punës, ore, nuk ka këshu. Po la vla se kemi 30 vjetë, hiqja lenës, verja prenës, në vetë në paftë. Duhet a meritosh si që ka merituar e sekretarja që ka dy poshtë. Sekretarja sa për djeni nuk ka filluar punë akoma se është në vitin e provës. Një vit zjatë provë, a? Po nuk kemi mundësi t'ja lejojmë vetes si kompani, do më thënë që t'bëjmë hapat pa matur. Profesionistë. Ne se vazhdojmë me politikë. Kryeministri Edi Rama ka replikuar me komentuesit e ti në profilin Facebook. Një tipe i ka shkruar, zoti kryeministër, e dini që do të thotë të blesh naftë me 2000 lek? Dhe ky? Ky ja ka këthyër. Si kur të ishte e vërtet, sot shmimi i energjisë elektrike do kishte ka përcyër për pjetë si në Kosovë apo si në vëndet tjera për rreth. Por e vërteta është tjetër gjë. Qatë tipi është? Po, tani unë dhe jam kurioz, e kemë sërë gjithë për mëndër shtë, apo? Ore, po punojmë ne, nuk jemi këshu a uju. E shini ju, apo se shini o quna? Ore, e ju e shini që nuk janë gënjeshtë akto, ne vërtet e blejmë me 2000 lek litrin e naftës. Por aman, diçka e tilë nuk është e vërtet. Ta thot vetë kryeministri, ola. Po, e qërë edhe mëndin të nga Kosova, nga shpimi e energjise, dhe po, është mjeshtëra jo, për në kështë. O, po, e di unë qa mjeshtëri është, po, jemi në emision dhe nuk ma lejon e tika ta thëmë se qa mjeshtëri është. Po, paske, pa, që kur doli e tika dhe tja, po. Po, një sekundë, si thotë kështë është e vërtetë, pa, ku jeton kë, mjefton të shikosh aty në tabeli që është 2000 nafta dhe kaqë. Po, pëse ma vete mbush makinën me naftë. Po çon ata sklevrit e vetë, ata lumedrit. Ata sklevra ata. Po bra. Çfarë po thuaj? E, ti moj. Shikojmë ndroje që ka të çorapët se më janë largur këmbë po më dhim. Me që po flisim për sklevrit, ha. Ne sa çuna sa të më ndroj çorapët sekretarja mua, un them që fusin ca në ato gjëra që fusin vetë ju dhe kthehemi pastaj. Ne kënaqemi, tani sidomos në fund. Tani e ka radhën pjedash si hyn i RTS-s, RTS 2-shit më sakt, me emisionin e tij ora 7. Hedi lek të madh dorë. Unë mendova se do më çoje te delet e tua, se po, më the që do shkojmë te delet. Pastaj gënjej. Po, unë shikoj. Gatrua rrugën. Dor frutor këtu, çfarë janë këtu? Po, ne ve unisëm për te delet, po edhe këto. Pim çiko, va. I ram çik te. Humla tropo janë. Dorën delet. Me shikoj unë këtu duhet të jeni blektori i vetëm. Më i nderuar i zonës, sepse respektuar. Shikoj shumë kok. Faleminderit. Sa kok keni? 300. 300 kok. Ky vetëm 2 ka. Është biznesi juaj i pastër. Ju ushjeni me rritjen e po. Qinjave. Qinjave çumshtit. Pa dhe të qumshtit. Hiç mendja. Mos ka nevojë edhe për një çik panxhar këto lopët tu. Edhe ekspert lopësh. Me qiraj kam. I keni me qiraj. Që do të thot, në fund të fundit, ju më shumë lodheni për të bajtur lopët në jetë, të mira, të kemë prodhimtari, se sa juve të akumuloni lek në bankë. Qa i thua? Ja shpivi punën këti të shkletit. Ma tepër për të majë, mirë majtur. Ja, mori fjallet, ja shëmbi botën ati. Ka qënë kojë mirë dhe ka zbuluë se... Tu janë nga fundit Damijanit, duket se nga mënyra se si jecin. Nuk e di, më ngjanë me një poet tonin... Në rëndë të situatë. Qajupi? Qajupi? Do të më thuash në një nga Qajupi. Fala, qajupi. Edhe një qik dhe marim valës të është.
Le ta kthejmë nga TV Apollon i Fierit, shikojmë se çfarë kanë përgatitur kësaj radhe në një fshat që si bie dashë emri. Trazoj këtu, këtu jemi në qendrën e Kolosvald. Kolosvald. Në Shqipëri është ku i gjejnë? Polin dhe mësuesit e letërsisë. Po çfarë bën këtu apo? Nuk e di, se kush është misioni i TV Apollonit në këfshat. Duket e i ka rezistuar braktisjes këfshat. Po, po, e ka rezistuar shumë. Duket që i populluar duket. Për plasën njerëzit me njëri tjetër. Ka jetë, jeta vazhdon këtu, ja xhasit polozit. Se jemi live drejt për drejtin, na shikon gjithë bota këtu. Universi, po. Vetëm këtu. Apollonin gjithë ndjekin. Fal. Qëndrimit unitar të gjithë popullit nuk u dogjën, nuk u shkatëruan, nuk u prekën pyje. Sa po flet luftën botërore apo? Për hir të këtij Niko Qerleku, ata kanë hapur dhe ngurore të tjera. Ku ishte lidhja? Ngurorja në fakt është pikë turistike. E ka hapur vetë bashkia. Po bashkia në bashkëpunim me fshatin. Po vetëm për Niko Qerlek kanë hapur ngurore. Një fabrikë çimente më. Ora po ti po deshe valla, se po deshe kputja ndaj nga kolcentri. Po po un çati bëj hallo, thore, çati bëj hallo, që më thot gjej vend punë, gjej vend punë. Po jeti për të marrën punë? Nëse kalojmë lajme të rëndësishme. Po të pëlqet koga e skuqur keq, çfarë po ndodh valla? Po le çfarë po ndodh mua, po nesër finalja e madhe, pas nesër domethën finalja e madhe Big Brother VIP. Ja çfarë pritet të ndodh? 2 pika. Po gjithë Shqipëria në ankth mezi po e presin. Po çfarë thua? Çuna e them me gjithë shpirt këtë pavarësisht gjithçkaje. Secili ka mendimin e vet, po un them që me gjithë me gjithë zemër, domethën, na kanë çak. Nuk mundem më. Po lera tash. Po çfarë u thua pas edhe? Po po mirë burri i Zot. Si nuk u diskutua një temë e saktë burri i Zot. Gjithë kjo kohë, gjithë kjo shikueshmëri, vetëm kush u pallua me kë? Triksa me Donaldin, Ajlirin me Sabianin, po çan këto tema. Po mirë tani çfarë prisi ti temat aty? Të diskutojnë tema politike, çfarë? Po më qenë se janë vipore po. Po po shqyqë që do mbaroj thuaj të gjejmë rehat se këta. Çfarë ato gjesti? Se ajo zgjatën ja 2-3 muaj të tjerë, janë këto lajmet pastaj që kush u lidh me kush u a jetën po qa faj kemi bërë, më për ta merituar këtë qa kemi bërë. Po, po zot, vërdor minera, aman. Kam parë ka që ta gjituar që nga finalja e Champions League. Po, prej, që ka i futu kejtë, ndjek vetë këshu me pathos i palet, është atë mod. Nese quna, me që jemi në temat të nëzeta, edhe të shenjta, unë them kalojmë në i lajmë tjetër që edhe kjo është kok lajmë i super. Kale. Prifti katolik, prifti katolik do me thënë jep dorëheqen, se përna ma atë goja nga këtë dreqë vipash. Ate, që të thotë? Ashtu, prifti katolik jep dorëheqen. Si jep, nusë kam gjurë dhe jep prifti atë dorëheqen, dorëheqen si... Po bën pagzimet pavlefshme këtij tipi. Edhe ato dorëheqje nga puna. Po si janë pagzimet e pavlefshme? Janë në dorë valla. Po një nga ato pagzimet që bëhen, domethënë një nga ato lutjet që bëhen gjatë pagzimit, ky lumadhje thoshte gabim. Kështu që pagzimi nuk quhet. Tani unë dua të di kush e dallonte që thoshte gabim. Ka qenë ai që ka kapur. Po nuk është aq e thjeshtë të çuna tash. E mendoni dot ju një njerëz që e ka pagzuar ky, ndër rajon një biri botës ose bija botës shkonte portat e parajsës gjithë qef. Po. Atje si hapët një ide, nuk e lënë të futët. Është pakzuar gabim, nuk e pakzimin e saktë, thonë, po. S'ka grim pas. Po, tamam. Po tash nga ta di ky që kishte thënë lutje gabim, ai thotë pakzimin, ç'është më. E po tash e dinte se dinte vëlla, ka burokracia kjo punë. Por e për çfarë po flasim njëra ndaj? Po të para, ku ti ku do të dalë? Ta kam llafin çuna. Ti ka të dorëqen, ç'a do ku do të dalësh o bani? Ja, ta kam llafin këtu. Edhe pas vdekjes nuk kemi përgjetur rehat o çuna. Po kështu që futi në 11 lehtë dhe merre me lëng se mishi mbaroi, as mos e depiloni fare. Sigur ç'a na the, mund ta kishte thënë fillim të gjë dhe kishin kursyer këtë mua. Po lere lere çfarë merrem me ju unë? Ore Inter Liverpool sot o vlla. I ka unë ka pjesën e dytë paktën, hahet natën natën. Po paske ethet e. Po çfarë unë jo po Prifti, jo po Big Brother, jo po Sabiani, jo po Iliri, i ka shikoj pjesën e dytë. Merr dhe rakin me vetë. Ta kthejmë tani te televizioni i çiftit Xhunga Hila ku kemi emisionin e mëngjesit për të kuptuar se sa e rëndësishme është të thuash mirë mëngjes. Në fakt, e para që duhet të them është që ti thoni mirëmëngjes dikujt, në çdo mëngjes do ta themi këtë. Zakonisht në mëngjes thuhet. Personit të zemrës, thoni mirëmëngjes nënës, gjyshit, babait, motrës, vëllait, shoqes, mikeshave tuaja, miqve tuaj, kolegëve tuaj, thoni mirëmëngjes sepse një fjalë e mirë mund t'ja ndryshoj edhe ditën personave të cilën ju a thoni. Kështu që thoni mirëmëngjes edhe mos mbani më ri. Shkruani ato mirëmëngjesin ose merrni telefon edhe thoni mirëmëngjes. ju mund të na shkruani edhe në mëngjesin ndritare sepse ne jemi live edhe thoni që unë i them mirëmëngjes personit të cilin ju i thoni mirëmëngjes. Në fakt, po e na. Shkruan këtyre i thua kujt i thua mirëmëngjes. E lezetshme.
Do t'i thuash Zanës? Kusho, ja. Me kega. Okay. E Nea i thot Zanës, ndërsa unë, në fakt, i them mirëmëngjes të gjitha vajzave të dritares. Unë i them mirëmëngjes Rudinës, unë i them mirëmëngjes Kalinës, i them mirëmëngjes Denisës, cilën e kemi aty në dhomën e grimit, unë i them mirëmëngjes Ornelës, Marietës, Lorenës. Mori me radhë, sa të mbaroj kjo, le ta kthejmë njërë nga Rudina, kë ka ftuar tetu sot. Pa humbur kohën, dua ta prezantoj atë dhe ta presim së bashku në studio, quhet Antigona Kukleca, është emri i saj, por që të gjithë e njohin si Gone, presim. Gone. Gone është kurt. Antigona. Ja te belen. Antigona, një herë dashur. Mirë se jeta. Po Gone, si të thrasë njerëzit këtu. Gone. Gone. Me dy e. Me dy e. Po Gone, se kjo mori përshtypje. Vet. Nga vetja e saj personale. Unë mendova se ka gjetur të lirë në Instagram fjalën Gone dhe ka shuar te një tjetër që ta kishte profilin. Linje mendimi ka, sa e zgjuar që është nga femër. Malvinës, Jenit, i themi mirëmëngjes Zanës, i themi mirëmëngjes. Akoma kjo. Irenës. Jo pas ka kap gjithë lagjen, jo sa. Se mos kem harruar asë një emër që kur dalë jashtë mos më vrasë. Ju the mirë mëngjes edhe djembe. The mirë mëngjes të gjithë djembe. Mirë mëngjes të pari personave me të cilët ndaj një pjesë shumë të madhe të kohës ose pjesën më të madhe të kohës në familjen tonë të madhe. Unë ba numërimi që në këllim. Mirë mëngjes personit të zemrës edhe personi që ju keni dëshirë që t'i thoni mirëmëngjes. Tani do të kalojmë në aktualitet edhe në lajme. Në fakt mirëmëngjesin sot. Nuk e di dorë apo. Mirëmëngjes. Kryeministri Rama e ka këtë që në çdo mëngjes thot mirëmëngjes. Po jo vetëm ai e kanë të gjithë. Në mëngjes thon mirëmëngjes të gjithë. Ngjarje të caktuar ose me diçka e cila është bër së fundmi në vendin tonë, në së fundmi. E mbylli kaq. Kryeministri Rama ka thënë mirëmëngjes. I said I loved you, but I lied. Sa romantikë që kërë në të pjesën kërë. Ka vendosu mos të aligjen, më thuj kur të mbaroj. Ja, ka se jam pas shë Valentit, jam I said I loved you, but I lied. Sa bukur e e, më ka kap një. Pas ke qerasëm, do me thënë, që nga i lundë. Nuk shkarkova jam. Erdhëm në blogur e 4 të emisionit pasues të atit të javës kaluar. Po, për minutashe, para dhe për të bërë një hyrje të faktit se lajmi pasues është lajm kshu. Ne po mirë pjesë 4. Lasë pupe të lutem. Hajde si për pjesë 4. Dy këngëtarë të njohur alabe të pakënaqura nga vendlindja e tyre. Hajde ta interpretojmë çfarë. Je sigurt, je sigurt janë labese? Po pra, ku ka lab çan? Po na turpruat moj, o motra, na turpruat. Do jenë të ardhur atë sa. Ka mundsi, mund të jenë nga Voria e Pirjera, ha? Gjithsesi ka dy këto gjithsesi, këto dy këngëtarë të muzikës popullore janë mjaft në Z. Njëra nga ato nuk duket se ti e mbulon. O, e mbulon? Po pa lehet në. E pam. Vjen në dritë. Kjo është më mirë ta mbulon. Kjo është Merushja, opa, dhe ajo tjetra është Parua, ta e që nuk e mbuloj unë. Ta zbuloj dhe jenë Merushen, opa, d'akor? Hajde, jepi. E, ato janë ankuar për një problem shumë të madh që lidhet me vendlinjën e tyre. E, këta e thekëtë. Për... Ka në uje drita, qërë, si shumë bëjtë. Se, va, plajët nga me që janë nga labëria këtë. Jo, më plak, jo se ka uj bën që aplotë, por me faktin që ju gorët nuk hedhin shumë lek në për koncerte dhe në për dasma. Thot, lebrit nuk janë iqë që flinë, do plak. Dhe si pas tyre, Shqipria e me mesmi i hedh lekët me fshesë. Ku janë të ku janë? Si mund t'jedhësh lekët me fshesë, unë se morë vesh të punë, d'akord? Me fshesë mund t'i mbledhësh e babë. Ti jo t'jedhësh, d'akord? Jedhë në ajeri gjuhën me fshesë, si baseball. Kjo pra gjithë problem, ti tunde bjen lekët, d'akord? Një njësit është talin të paroja dhe Mirusha. E kush ma, ma fe dhe Jeremina, ma fe. Jo, qarën cije ka mosu kap kot me gjera, dhe Mirun a thoi, pse du t'ikin të këndojnë nga Shqipëria mes. Po, le t'ikin lartë të këndojnë. Shiko, cuna, ju jeni të leshtë, ta nuk e kanë për vetën e tyre, më. E kanë për vendin tonë që të kultirohen njerëzit. Që në jetë duhet të kultirohen. Të kulturohen pra thashë se më shmenet, apo? Të kulturohen njerëzit që në jetë duhet të hedhësh lekë valla. Po s'ka në tash ekonomia grop vetë të çfarë. Po të kesh, po është momenti i dur që të hedhësh lekë. Edhe kjo mund të jetë, po vende vende është kjo punë, apo? Pra, i këshilloj këto gratë që të ajornohen me trendet e teknologjisë të momentit, siç më ajornuat ju mua që jam spat komplet, të futen në TikTok. Dhe tu çoj njerëzit, tu çoj njerëzit aviona, tu çoj njerëzit aviona. Raketa. Kur çajn ato. Man mos e çok këtu se shumë. Nuk ishte ide e keqe kjo. Një challenge do të bashk. Ure lek po e them, dakor, ti i çoj njëri tren mandit të nishtullës, ha? Ça treni? Unë se kam ide çapo the fare, kam seriozisht, se unë s'kam as TikTok. Nuk të shkon fare. Unë siç ma fat po e them, po. Fix. Po çao kjo dramë madhe, çao keni këto lajme, ku po shkon ky mut veni, mos e më çmendot ju më, ha? Nëse
Flasim për shqiptarët në Gjermani. Që ka një komunitet. Një lajm gjysëm i mirë për albanosët në Gjermani. Jo, albanosët janë nëse, flasë pak për arianët. Gjermania njek patentat e Shqipërisë të Kosovës. Këtë tutje, konvertimi patentave të shqiptarëve dhe kosovarëve në Gjermani do të bëhet pa provim shtes. Hurra. Këtë e miratoi në Berlin Këshilli i Federal i Gjermanisë. Ore, kam një pyetje, nëse keni u thuar në Evropë. Ktu e 15 ditë para që kam u thuar. Mos po kandaluan njëri me patent shqiptar. Po fare buri janë gjëra këtu. Kjo budalli komplet, pa ata shesim sigurt. E, sigurt kam rënë arritje. Po normale ça prit. Po nesër ata që jetojnë atë pa të vinë bëjnë patent ikin prapë. Po, është një farë kështu, avantazhi për ata që jetojnë andi. Hajn. Bash në një farë forme. Megjithatë, shikoj, ka një çështje tjetër që ju duhet më thoshit diçka më ju më thosha tani. Ideja është e tillë. Këtyre nuk u lejohet ai që quhet turizmi i patentave, apo? Ai s'mund të vinë kështu direkt ta bëjnë etikën si. Jo, jo, jo. Patentat e marra gjatë pushimeve nuk quhen. Sa bukur e ka kap Gjermani, ha? Dhe tani kështu, ka thënë ata janë të zgjuar, ne jemi dakord. Pra pak fjalë do të ikë Gjermani ti. Bën patentën këtu me leka, siç e bëjnë gjithmonë njerëzit, se bëndaj është kaos i madh këtu. Pastaj shkon andaj, gjeni një nusje 90 vjeçë, se duhet për letra, do të bëj dhe letra, se po zbre letra trof patenta, çfarë bësh patentën? Qeçëri andaj po. Plak. Të vesh Gjermani me çata blesh makinën, të duhet nusja. Jo, ashtu është vetëm. Edhe me nusje blesh makinën. Mund të ndodh, që ende pa marr dokumentat, të të ndaj ajo 90 vjeçaria, se nuk e nuk ka kënaqë sa duhet, dakor? Ndodhi dhe gjëra të tilla. E ti kthesh Tiranë faktikisht dhe ke vështirë ta kënaqësh. E ti kthesh Tiranë punon si skenarist apo si fakir. E ka me ty e ka besi. Te patenta. E ka. Po pra, por patentën e kishe plak, dakor? Dhe lajmi i për shqiptarët në Gjermani. Ne shumë lajmi ishte. Me që po flasim për Gjermani, rim po te Gjermania. Prapo. Qite pak foto tjetër duhet, nxjerr pak tjetër, plasë pak. Pa, hajde. Ike fermieri jashtë vendit. Urdhi i fermierit thotë të detyrohen të qëndrojnë me kontratë. Duhet me mbajnë me pajiro, dakor? Ti lidhi me zinxhir, ti lidhi më mirë sa. Ka pas një problem faktikisht, thotë që shifra e ikurve në 2021-shin, me sa ishte shumë e madhe, ishte trefishuar dhe sjell boshllëqe në sistemin ton shëndetësor. Ka mundsi Rama thotë s'po ikin fare. Rama me qellafi javën e kaluar ishte në Itali, bëri një marrëveshje tjetër me italianë, ti çorim ca studentë fermerie në Itali. O ky vend nuk e dillën. E më mirë se e ndritën këto ata infermierët, do ikin andaj tash. Po shikoj çan do, çon, shikoj çan do. Shikoj çan do. Infermierët e kualifikuar, të cilët janë me rezultate shumë të mira, dakor, në shkollë, me atë shkollë që bëi këtu varë, ha. Ikin jashtë. Ha, ikin direkt. Vendin e tyre e zën praktikantët, të cilat janë sa të bukura. Sa po thua? Për zotin, disa të bukura kanë të vesh të spital sot. Ore, unë inshallah të uroj mos veshore. Prandaj ngele një dytë jam dytë në spital, është kompleta. Ushtarak, QSUT. Ku shikon këtë? E, nga iste, e di sa të bukur janë ato fëmijë. O perëndie mave. Sa gjë mendja keqe. Po prandaj shkon. Ore, un kam hapi analizën, nuk ishte crown, shkon te gjithmonë. Sepse budalla isha unë që mbaja të triatë të tëra. Po thashta shtyje. Dhe duke qenë se hapa një konkurs, nëse e tem tjetër kjo ngatrova temën. Ku do dilja unë plak? Që janë të bukura këto fëmijë. Ah, po, ku do dilja, po. Shtyje ti apo burrë. Të bukura ama, por, ja ishte një që ma shpoj dorën vlla, e kupto? Më ngatroj kraun me syrin, më ngulin mërçia të gjithë përën. A se po stërvitin me vaksinat tash. Ka kosto bukuria, ka kosto bukuria. Çfarë do thojë për infermierët njerëz, na bëre lëmë. Ah, po fal, u harrova pse u ka bu kujtua ajo infermierë bukur pas. Presidenti ai urdhit infermierë. Ka thënë që të bëjnë kontrata minimumi 5 vjeçare, që të detyrojnë të qëndrojnë këta. Pse i detyrojnë në ring kështu me? Bëmi serioz. Bëmi serioz se ky emision është dinjitos, është kolosi i emisioneve shqiptare. Kolosi i informacionit. Tani do thoj këta nika dy gjëra. Tani ka dy gjëra. Sa herë që thonë bëmi serios. E para fakti që do bëjnë kontrata, nuk e ndryshon pagën e ullët që këta kanë këtu më. Dhe e dyta, edhe si kur të bëjnë kontrata, kush ta që do të qëndrojnë këta këtu jërë? E po se i mba kontrata, po, mba kontrata las gjyqi pas të. Do detyrojnë kontrata me gjyqi. E, interesit e, po kush me për gjyqi Shqipëri plak? Ka e doveja e në shkallë të parë, 5 vjetë, si ja e parë. Ka mu në shkallë të parë, kam bërë një tek gjyqi. Fle gjyqi të arja, e disë arogante shë, asë pjerë fare kur vete atje. Si e këtë për vete, këpër këtë. Jo se më kujtu ajo, më me që meni. Ushtu vetingu do të kapi dhe atë, mëse qatë. Vete në shkallë të dytja 5 vjetë, apeli plako e ke pa 8 vjetë, pos pa 80 euro nuk të kalon pa 8 vjetë apeli, dhe që kalon 30 vjetë gjukatë, qa? Ko edhe një këtë për 10 vjetë e që e qafë e vaksina, kështu që nuk baro kujë. Gjithsesi, ja e zëmë se qëndruan besni kontratës 5 vjeqare. Prap ne e hamëlla, ndëjtër 5 vjetë në Shqipëri në punë, me roga kacire si që kanë, pas e prap do ikina. Vetëm se janë më të pregatitur, se kam pasur kavje si punaj ngull një ere, ngull dyre, ka... Dhe nuk e zgjidh kontrata këtë punë, e di që e zgjidh. E zgjidh kushtet e punojse, njerëzit të trajtojnë me e di, u bë shumë serioze plako. Zgjate shumë. Shkon, ha? Zgjate shumë. Nëse e the atë që duhet të thoj ai. U kuptua, ata që e kuptuan e kuptuan. Sa do bëjmë? Vazhdojmë me shpime. Kështu, kshyrje. Kshyrje. A do të jetosh gjithë jetën i ri?
që në fund të fundit. Le të dëgjojmë këshillat e mjekës tonë, që ka thyer këtë tabu. Ka 2000 vjet jeton. Ere. Cilat janë ato këshillat për një rini të përjetshme? Un jam pikërisht në ambientet e liçenit artificial të Tiranës, ku do të takoj doktoresh Denisa Zhegun. Hajde. Po takohen dhe si që? Se, kjo, se kam më ndjen faktikisht. Shky për kemë si duel. Kaj pjesë e shkon shumë muzika me sherifë. Hajde më në fund. Më në fund zbulojmë sekretin e rinisë për jetëshme. Unë dua të pyes pak për jetesën tënde në Londër. Këto zgjimet, ku janë më të bukra, më të ngrohta, në Tiranë apo në Londër? Në fakt, këto zgjidhje. Në fakt, unë jam me shprehjen guri i rënd në vendin e vet. Do diti. Nëse si Londra është më bukur, nuk e diskutojmë. Kishim këshilla për jetëgjatësinë, ëh, apo ne u fiksuan me Londrën. Le të dëgjojmë më mirë një doktoresh tjetër që analizon zorrën e trashëm, duket ishte. Madje mund të them që gjatë seancave, për shembull të hidrokolonoterapisë ose pastrimit zorrë tash mund të dalin copëza të një, ku dëgjon, të një proshute që ti mund ta kesh rënë para 7 vitesh, por nuk është tretur. Ku do të ngjë që ka 7 vjet apo? Po. Dhe un jam duke folur me Ragu Beisli, që disa sallam kanë ngrënë nisë. Do ti që na iku pa koreksi? U trembet. Mos më bëj të flas më shumë sepse ne kemi pasur edhe raste që një kur ka qenë pacienti fëmijë 5 vjeç ka gëlltitur kputucën e një kukulle dhe ka dalë në moshën 30 vjeçare kur ka ardhur. Po çfarë thua? Po nuk thon gjithet pas kputucës. Të gjithë duan kputucë kurse ata nxjerrin kputucë. Çfarë pa kjo? Kjo është filozofi. Uri ktheva përsëri dhe për ju njerëz po flas, ëh, e kam bërë, ëh. I madh, i madh, miq, miqesha. Po përsëri dash. E po repertor kam dhënë, nga orkestra kam dhe un, kam katër punë shkretje, çojmë 7 të mëngjesit. E nëse çon moderatorë dhe profesorë, këngëtarë, po çfarë thua? Të tëra, më kam mbetur dhe kërcimi, plak fiksimin kam kërcim. Fiksimin kam ta bëj një rrugë për të gjeniu i vogël atë. Ta bëj një rondë jam. Po e fiksimin kam një kështu rondë jam. Opa! 1 2 3, ha? Bukur, bukur. Erdhëm miqi dhe mikesha, vazhdojmë me një lajm të shëndetshëm me tallaze vitaminash, plase pupe se të qeshim tani. Tallaze. Importet e bananeve u dyfishuan në dekadën e fundit në Shqipëri. Veç me lajme të mira e mbyllim ne këtë emision. Vim deri në fundin me lajme të mira. Në vitin 2021, konsumi i bananeve në këtë vend rezulton që të ketë arritur një nivel rekord të paktën sipas shifrave zyrtare që na dhon doganat që nuk kanë banane. Tani të dhëna nga doganat bëjnë të ditur se u importuan gjithsej banane me vlerë 3 miliard lek, kryesisht nga Ekuadori dhe nga Kolumbia, vendet me ekzotike të botës. Je kuptoni ekzotike, kam fjalën për, e kuptot? Lek i madh këtë. Tani nuk e dija që ky komb pas kësht qen kaq shumë lups për banane. Për banane. Jo banane, jo vetëm për banane. Po çfarë ham ne për atë punë, dakor? Po për shoqëruesin. Po flasim për banane. Çe kur i reklamoi Ardit Gjebrea banane, valla u turrën shqiptarët dhe s'lan pa sa banane pa futur në. Jo, mos u bëj kështu. Po e, mos e banane. Çese o plak çese po blenin banane, çfarë thosha? Dhe vet ai. Kush? Benametaj. Filloi të hapte banane pa buk, me buk, mëngjes banane, në drek banane, dak banane, after lunch banane, after dinner banane. Dhe i banane. Ka lidhje fare Beni këtu kot ja futet. Ama bu më leta ta tanzir se ke, po du fort, po ti se kupton, unë du fort. Seriozisht, seriozisht, nëse këto bananet janë shumë cop cop, njëri. Si sa e bukur që është kjo. Sa banane ta. Jo më ishin banane, jo, po njëri koi bënte çaci, a di, çaci bënte gjirokastra, por i piqte në furrë, mban mend. Po leta ta vemo, po na po futemi kot në. Ja, mos e kemi andaj. I bie që konsumi për fruj bananeve në vitin 2021 në Shqipëri tjetë dikute 12.2 kg për fruj më. Për shumë a pak. Nëse për shiko e dim. Po plak, dim, një banane 300 gram. Dekor? 1 kg e zëm 3 banane. Erë 12? Po, zhytja. Nëse nuk e shumë. Nëse, shiko, qështë e që e dim për shumë përdojnë banane, që e dim që janë për transport. Po, pra, pa. A, tani, kjo më... Kjo janë malë shëqërus. Tani, para se të dhemi me këtë lajmi që kemi, të themi laf. Dyshohet se, dyshohet se, dyshohet se. Dyshime, dyshime. Tre herë. Në Shqipëri është neksusi i qarkullimit të kokainës, sepse i duhet dikujt për të financuar operacionet OPED në Evropë. Unë stash gjë. Ju e dini kush më thot mua këto? Studentë, studentë. Dakor? E! Sa dash gjë nuk the se nuk the. Çani çunit. Çani çunit, çuni çani, dakor? Çfarë? Pra, çuni çari, çaj i shajt isha në fillim të emisionit, s'e thamë me i çon. Nëse, kjo më tani kjo ne importojmë lloje soi produkte, s'ose më bën bën çudi një fakt tjetër. Pse pikrisht vetëm banane kapet me kokainë në plak? E keni menduar ndonjëherë? Pse nuk ka spec me kokainë, patollxhan me kokainë? Po se këto nuk prodhohen nga jashtë, mase i bëjmë vetë këtu.
Importojmë, importojmë, po ndoshta si u pëlqejnë ata siç. Ai lind pyetja, këta transportuesit janë të fiksuar me banane apo thjesht nuk kontrollojnë ni bananën apo? Si, mos fusim mundun në bizneset e të tjerëve tash i thënë. Se diku dalim. Biznese. Po vino me kafe. Po mirë, më pak thjesht më lindi pyetja, unë naivjam. Unë naivjam, naivjam. Atë kalojm nga banania në Gozhdë. Të lutem plase pak në një lajm që gozhdojmë gjithë dynjan. Kto. Hajde tani, dai. Doktori ngul Gozhdën në kokë gruas. Kjo është banale fare vallai. Është shtatzan që do bënte djalë. Ideja është që ta përmbledhim këtë lajmin të ecim që nga fundi, e kupton? Ideja është që ua se them ato si denot të më nërem. S'ke ide. Nuk e di qa tjene. Shqip, në Pakistan një grua shtatë zënë, në muajnë e tretë, ka shkuar tek një psikopat, shërue svetar, që i thonë këta, ta ndimon dhe të kishte një djallë, dhe kështë dhe djallë pa tjetër. Dhe rjedhimisht, aji tipi i ngulli një gosh në lobin oksipital. Infermieri. Pra i shëru si, në dore për një, dhe kështë? Po, këta infermieri që i kënë nga neja. Pra mbetura që besojnë se India, për të përcaktuar gjininë e fëmijës apo për të ngelur shtatzën duhet të ngulësh Gozhdën, duhet të mbash këmbë 45 minuta lart, 45 minuta. Ide interesante, dakor? Apo të pini shurupin e yllimerës në ditët e hënë të plot apo ku ti qeun apo të bëj seks pak, dakor? Po do të bësh. Shikoj, okay, seksit edhe duhet ndonjëherë. Tu e qellove me këtë të fundit se për të ngelur shtatzën duhet pak. Ka ikur ku e seksit. Çfarë? Si ka ikur? Dhe këtë ta them unë, dakor? Hajde. Po ti vetëm ti mund të ta paradoksin që era. Mira, seksi po avancon tashmë. Duhet të dalë një pikë tjetër. Nuk po them se ka ikur koha e seksit per se. Seksi po avancon. Tani po bëhet në botën e metaverse. Dhe për ju që jeni çiksi të lesht, kështu si Napoleon, dakor? Metaverse është një botë virtuale e lançuar nga Erdi. Nëse jo të dëgjojmë mirë deri. Me ideja që ti krijon veten tënde që quhet avatar, dakor? Dhe jeton në një botë virtuale. Shihet, dakor? Dhe bën çdo gjë aty. Ha, pi, po, si pas filozofin të Gandhi ton Zancaushi, gëzar, amon seksuale bënë atë, apo jo? Po pra, mund të bësh të hash, të pish, fikën zi, si e thoshte e Gjermani. Madje një grua në Angli është ankuar që avatari i një të panjohuri ka abuzuar seksualisht në avatarin e saj. Si. Ka se pak foto, amon, e shi, qik. Sexual harassment in the metaverse. E, tani nuk ka. E, të shi, ideja është. Qa është di anglisht? Ska më këshu foto, do hysh direkt në avatar, nuk ka me gjithme me foto, pra i bëndi foto vetës, qa i qunë ju? Po mirë, shumë mirë. Nese, ideja është nuk kam ashtu, nuk kam. Ka marrë masa, qa ka bërë. Po se që përpishe ti përmbledi këto rase, se po bëjnë a shumë buzit. Ka shpërndatit. Po për mua, më mirë të mos bëja zgjë plak, më mirë ti, po ti letë ndodhe këto gjatë në metaverse, se këtë dhe ti të ta fasin botë reale, ne të shfrujnë atë me njërë tjetin në metaverse. Thua që është mirë kjo gjë? Unë them që duhet të shfrujnë njerëzit në metaverse. Dej diku se ka keqë, nuk e ke. Kjo është virtuale e gjitha, e pi plase aty. Po, jenë me syze në kokë, duke goshtuar në një copë muri ose. Po, problemi është që tash mund të vijë moment si njerëzit nuk do dallojnë dot botën virtuale dhe reale apo plaket, do lëshohen me allata jashtë rrugëve. Ore, problemi i madh. Del vërdallë për Tiranën, ke parë njerëz të dallojnë më në Tiranë realiteti nga virtualiteti. Kemi kohë. Po ky vend ka marr funë, ne tamam, kemi kohë në metavers. Kemi dal asnjëherë. Ky vend vllai ka 30 vjet në metavers, 50 vjeçarën aty qoftë largut, shtohet 500 vjet ta John Turqit, bënë kena lindur metaversë me shekuj e bukur. Me gjitha të, me metaversin, unë ju uroj juve një natë të bukur, me këte emision të papar dhe shumë serios dhe një dinjitoz, që ka gjithmonë dy principe që ne s'marim masë gjithë seriosisht, por jemi shumë serios, d'akor? Dhe ju përshëndes me përshtypjet më të mira. Të lumë goja. Salut! Salut, salut. Vazhdo futun metaversa.